Bashkimi Evropian ka marrë vendimin që t'i ofrojë zyrtarisht Kosovës udhërrëfyesin për liberalizimin e vizave. Këtë fakt e ka pohuar vetë zëvendës kryeministja Aredin Kuçi, i cili ndodhet në Bruksel, së bashku me ministrin e Brendshëm Bahram Recepi, ministrin e Integrimeve Evropiane Vlora Citagu, si dhe disa zyrtarë të tjerë të lartë të Kosovës. Sipas numrit 2 të qeverisë së Kosovës, udhërrëfyesi do t'i dorëzohet zyrtarisht në Bruksel zonjës Citagu në mes të muajit qershor. Ndërkohë po sot ka nisur te dialogu i strukturuar për sundimin e ligjit dhe shtetin e së drejtës. Ky dialog u morën pjesë Eurokomisioneri Stefan Fylle dhe Komisionera për Punët e Brendshme Cecilia Malmström, ka patur në fokus të tij luftën antikorrupsion dhe krimin e organizuar. Kjo tryezë, pjesë e këtij mekanizmi të ri të Komisionit Evropian, ka nisur edhe me vende të tjera të rajonit, por ky është takimi i parë për Kosovën.